Zonja Tabaku. Zonja Kryetare, dje u bë një vit nga hapja e negociatave me Bashkimin Europian. Sot, ky parlament, në fakt, duhej të kishte dignitetin diskutonte për disa çështje që janë shumë të rëndësishme. Së pari, për njollën e turpit që i është vendosur, kur është mbledhur 3 herë dhe ka miratuar ligje në interes të çështjes së inceneratorve. Së dyti, duhet diskutonte për akuzën shumë të rëndë të abuzimit me fondet e Bashkimit Europian. Së treti, duhet të diskutonte në lidhje me kërkesën e ligjshme që kanë studentët për të pasur një proces konsultimi. Ne mbrëm në darkë vonë përfunduam mbledhjen e Komitetit për Bashkët Parlamentar me Parlamentin Europian dhe të gjitha këto çështje janë përfshirë atje. Sot ka një akuzë të qartë për Parlamentin Shqiptar si i përfshirë në kapje shteti. Sot ka një akuzë të qartë për Parlamentin Shqiptar për qeverinë shqiptare si e përfshirë në korrupsion. A ka damp më të madhe turpi? Unë ju bëj thirrje ju personalisht që jeni përpjekur që të mbani një balancë në këtë parlament, mos e shkelni ju e para rregulloren. Keni miratuar kur keni qenë ministre e arsimit, reformën në arsim ditën e fundit në parlament dhe e shkatruat arsimin në Shqipëri. 22.000 student më pak ka sot Shqipëria. Keni miratuar në ditën e fundit parlamentit ligjin e lojrave të fatit dhe sot po përpiqeni ta riktheni përsëri. Mos vendosni njoll turpi me prishjen e procedurave parlamentare. Mos vendosni njoll turpi me diskutimin e ligjeve që qartësisht na dëmtojnë në procesin e integrimit. Zonja kryetare, keni marrë angazhimin për t'i dhënë hapësirë opozitës, për të siguruar debat parlamentar, për të pasur diskutime normale për procedurat ligjore. Unë ju bëj thirrje ju që sot seanca parlamentare zhvillohet normalisht, të na jepni kohë diskutojmë ligjet, na jepni kohë të flasim për çështjet që kanë rëndësi. Sot qeveria shqiptare për herë të parë sjell një politikë të re ekonomike, legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore, për të cilat ne nuk kemi asnjë informacion, nuk ka pasur asnjë debat. Sot studentët po protestojnë, parlamenti po mbyllet me protestë të studentëve. Dëgjojini se do jetë vonë. Zonja kryetare, tërhiqni vendimin e mëparshëm jo ligjor që morët për ndryshimin e rendit të ditës dhe lëreni parlamentin të debatoj normalisht në seancën e fundit. Unë e di që ju i keni votat për ta bërë këtë dhe në shtator, i keni votat për ta bërë dhe në fund korrikut, po kërkohet thjesht debat normal parlamentar, mos shkelni ligjin, mos shkelni rregulloren, mos u bëni dhe ju pjesë e legalizimit korrupsionit që sot po largon të rinjt që i kanë derën e parlamentit. Faleminderit.